Si jeni trëndafilja, 27 vjeça, kam tre vëllezër dhe prindërit e lumtur. Ambiciat, të ardhmen të jem presidente shteti, si dhe dëshira të gjej një djalë që më don dhe e dua. O bre, jam bre mirë. Më thirri Lënja në telefon, tha nesër ki takim. Gjatë natën nuk u flejt. T'u çova nesër, t'u lajta, t'u vesha. U defilova se atë në kështu pak jam femër klasike, dika lokime, që edhe të krejti, ka krejt. Edhe të vesha një këmish, të lash pullën qenë, të është të provokoj të kolli, krejt të kolli. Dola në vend takim dy orë ma herët, se gjithë po më dinët fryma dhe pjo pjo fertat. Kur e ardaj, si jeni trëndafilja? 20 e ca vjeqe, kam tre vëllezër dhe prindërit të lumtur. Ambiciet, të ardhmen të jem presidente shteti, si dhe dëshira të gjej një djalë që më don dhe e dua sikur te. Ai tha trëndafile, tha, a ndrrojna ven shkona dikun tjetër. Thash po more, mua s'më pengon fare, për mua nuk ka problem masosim, masosimi. Se tu dol e një ta që t'jonë televizion. Thash në të trëndafilja qenë ka e meqme, po ndëgjoj ka lajme. Rrugës të shku, thash, vllau jam, thash, veç në hotel më së më qa. Ku dush qëmë, thash, o bre, thash, aty u më dzinët fryma, thash, u shumë ambient. Tha, trëndafila. Tha, trëndafile, tha, pra shkojna në vikendit. Tha, shkojna. Po, aj, shumë këshërke, o, ku të ranaj, shumë këshërke. Pa, thërke dikush në telefon, garanti ka dik nona vetë. Tha, trëndafile, tha, unë tha, po iki ti pjerdho. O, qa kom që pjerdho, trëndafile. Se, a dim pjerdho piknik. E t'jëm qutë nesër i të këmë thirë në telefon. Edhe, këna shkon malë. Ta ku marrë një qebe e shtrëva, një shpërt me mëlla qëtu, një shpërt me banane, edhe qëtu në ula, edhe kështu po më kruhet kama, thash të provokoj të kolli. Qëtu u kërusha. Veç kur penini zo. Trëndafile mos livrit se jeron mina. Edhe iku më lanë me dismolit. Emër të rupi jam që korë si e knoq. Kur pa prek moshkull me dorë. Një herë mu dha rasti që e rash në mina une. Shkojshin lotët rëkej duke qarë. Veç kur pesha mbikëqyrësin e pijeve. Thash, o, hajde, hajde! O, mos hajde, mos hajde, si o mron mina! O, vlo, jam a pëthirë mina hepsin në të më pështar! Shkoj, aj! Fati si marë! Fati si a më tregon se ku me Veç kur e kum ni një zo. Zonja trëndafile, e merrni për burrë Gëzonin? Thash po mëre unë edhe po zgedhi, a? Edhe Gëzoni tha, po, të më ndu nazën, s'ma nxoke? A, tha, që, ku këna të rao, që, këshëre? Tha, jaj trëndafile, aj trëndafile, aj trëndafile, tha, që se ta logi? Taman ma ka vnu, kur e kum ni një zo? Oj vajzë, që të se kishti unazën kisht bombës. O vllau, jam tash ajo mron bomba, ajo mron mina. Tha jo jeron bomba. O ku bre thash vllau, jam pështë ma jetën. E kom një kredi me lo, jam rros dhe në fët. Thash o dhe e du bre jetën të ranona, me të ranona. Tha të gjithë e dua. Thash qysh po mendon? Tha qashtu që po mendon edhe ti? Thash ja, ja! Tha po. Thash, aj të mendu me kalu me mu, aj të mendu me martu. Tha, hajde nesër deri 25. të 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 tha dhe flas me porosi. E unë e kom marrë, po s'po di bre, jam tu dok bre mirë, tek me kallë, kështu. A ti bre, unë e pare, në hajtë se ma dini gjendjen që kam, a dini, a ti hajtë bre, a ti, hajtë, unë e para, a ti kini në një, hajtë. Faleminderit. Për momente të tjera, emocione të tjera, ftojmë grupin e humorit G5. Ka dal, ka dal. Ka dal, qëtu. Pre, Naim, po është familjen këqyre që të filxhan se ky budolla s'është ren me gjetë nusa as kurgjë heq, u bo budoll u boj. I ka bo mëre vjetë me të dol me qika, edhe ti mos më rrim ashtu. oj non, Ha? po Naimi mori martu në i non, U që, që se pleshnia vallo e din po hup njeri, e dun që e pune, e pe po de po përzihet, po bo budoll pi thëm tina, marto, bire gru në shpet, ai del se ton dolin që ashtu, a din mas ma tje, se s'ka dert. Pas ka dalë një faru dhe diçka. A, në vështre këm e shku nesër, se gjëk blej atje po, ti të sa? E mirë. Edhe një farë kerri, si kerr po duket, si... Në është ai Benit ose këtij budollës tam Lasgushit. Po se ka parku keq, se ta parkojnë keq. Ja u merr policia. Ata bëni dëshirë. Hajt. E diçka, Jo se di, kallzam. sikur... Uh... A di që të ka dalë këtu? Po jetër se di, thash edhe më herët. Kallzam. A di që të ka dalë? O jo, bre se di, na em, a din a se din. Mihria, s'ka ta. E kam një akraba unë diçka, Të mira. të mirë. A moshkull a femër? Femër, femër. Një me vetë kjo Lori motra Miris, është e martuar? Po. A, që edhe ta unë drejt që kryse këto të mirat shkojnë herët, shkojnë 8, 15, shkojnë. Qa shti shku e vetë, pasha Bile dhe ma herët. Ha, pasha zot, lje se li, lje s'pak. E se, ja ta, po ta gjojnë qatë Ka se akrabon qenë teme. polici që të gishtin garant ma gjojnë kënë është gishti. Që ja bona kështë. Po, a? Dola të plot me zotit të vrafti, ha. Ku i mrim bre ma hongre be non, qëre be non që po të tham, se ti e ke knaq, fete ke po që e martu vet. Sherri yt, sherri yt me ta po martu, se kur pe din, kanë e kam non, kur pju shkëm menja, kanë e kanë vjerë, po atë vje mërë kur shpit të kqyre, kqyre. Bove, O, kl- pa këllëshar se keme koni meqen, po femnën ditë me fëllirat, me re dajak. Ku në mërë me re dajak, po a përdoret dhunë familja i non. Po femna nuk ka familje e qytetit, po tani... Po dalla, po. Qëre be non që po të tham, ma mirë për mu, ma lete për balaj me shku të berberi, mi jek lek me njësh, ngësh, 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 e mi nal maqina që tu qe, ma lo gjysa një gjysë ne, se me të pas non ty. Më hongre, bre, më hongre, po qysh mërë se të lajmërën policia, të lajmërën policia. Po të lajmërën, po kur të rreti veç gishtat më tjesin. Qysh po thu me rrej me dorë, sa? Me dorë za rre nuk jesin gishtat kur nuk e di kush e ka rre. Pasha zotin, po se më falë Dunja bona kështë. E, Po, tranaj, bre, zotit vraf, të rinia sotit, të budallme. A i ke po me rinin e sotit? Shkojnë babën e vetë të thrasin nemën, a shokën e vetë bab, kur po dalmi. Po budall, ham të dresi, ham. O, e që, pa pasha familjen sot se na jetojnë në katin e shtatën banes. Një kat ma për se dy, na? Se për kesh? Po mos ka si që në që u shkrit do dola të los të E, para me do, so më isha të këqyrë për balkoni bob bob, thash po i dashtën ky djalë, kur pes gati ky kur dul një farkulleri, pantolla, po qysh që deshin? Bob, shokun e vet. A se jo keni pas bo fet në këtë juj. Para 16 vjetë të martu, kur i ka bo 18 vjetë, Dardonja motra jem, 18 mujsh. Kër. Më pëshërdhëfshti mua he. Se po ma mirë tash, ma mirë shumë. Se ma mirë? Dardonja ke po 18 vjetë i ka në fakultet, dy semestre i ka pagu, tretin ka me pagu që tash, u knaq. As se di shka u burri, as shka u frajeri, po mësen për marak zotit. Ai për Nëse zoti ti- prej kuri dulën çto kuller ka të reja, ka 10 orë pimojnë mësim. A veç 5 gjithë janë kon, po 5 normal me frajer, a rrajnë te shtëpia, mësim vallai më lodhem shkoq. More, more do të më lodh. Na e makina akraba kështu na i tham. Po, deshta dhe aty e pash që një akraba jam ja kish me i shku këtina për nuse. Qëre, a peshe këta janë këtë familjarisht të shkëllum, qëre? Po ku mëre me marrë akrabat këtina, po a ti që unë s'ne marrë vesh, sen që po thet fol me gramatik si kë? Ku me ditë shka po thet? Të dreqit se si baba i vet ka të norë se një mësu i gotës një thonë bardak. Zoti u vra. Po me pas Naimin në shtëpi një si me mojt fjalorin shqip shqip, nishin edhe dyshin. Po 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 jeni mësuar në Kosovë fjalë fjalë dyta. Qysh e rrën kja. Edhe të treta. Po, Preksha familje, na për jem... të mirë. Ani, po, zoti, na jem a ka mundësi se shumë të jetën më ka met onër e këm, kur as onër s'ka mundësi me po, mu bo moderatore. A bëni pyetje Donës? Po, urdhëroni. A mo nonë si Naimi. Ha? Si Naimi bëni. Si na- E Dona. Nuk po më me të këqyrë sy se po më shtë Ani këshere më në hunë. E Dona. Uj, shkën të pësh. Bari është i verdhë. Fëmija lëshon 2.15 për shkolle. Një djali dojë tem, sa ka marrë kvadratin e banesa në fushkësë? Se dim. Fëllë me si artiste, të do të mund zirë, fëllë, rënë. Një artiste, veç po t'ja diçka se dhe ashtu, abdin, këtë në Kosovë me që në kërkur s'fol, abdin qa s'fol, a, ke shumë knallë. Jo, ma mirë mos me fol, se me fol edhe me kesh Pa dhe dikush. ti jem su veç me kënue, e shumë interesant, krejt, krejt nonat i kanë menaxhere veç ti babin. Këta janë familjarisht në studio, kër, krejt punojnë, kur që kur që një vllai veti, tak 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 tak, diçka punon. o, kjo është shumë simpatike, shumë e mirë. Këngëtarja ma e mira në stradë është një gjorë të kike. Ta na qështu, Ha? Po gjorë jam, ta na qështu jo thu. Po sot në Kosovë që shtu të vjetu. A, ja, Krejt okay. raf, Fal. latin, krejt e ki mirë. Pa bëdolle. Tash mi thonë sa e keqe. Sofi, deli në pak. Pak ne mos lëm sa vetë vetë. Hajde. Mashallah, shta sunet jem boa qen. Qishimi. O do... O pasha fam, që qa për jetan? Këtë i vetmi aktor, se tash ka hi politikës në koder, ky më pëlqen që ka hi në politikë, a dini pse? Nuk jem nevojë na mu bo kohri ati fjetja ja. Ky kryeministër, këta janë artista, kjo ta lun kryetoren ta kput që kjo. Pasha familjen po. Katër role t'i lun. Ka nevojë Vlora ato, ta lun kryetoren e ministrin mbrojtje jashtë me shkon e vjen e dy veta i kyn krejt. Ka me marrë një që edhe me vjedh, ka pak s'ka dert janë dy, s'mund shumë. A kur po bëhen një zë, a qa është e? Po, valla, të lumë goja. Faleminderit shumë. E Që kjo është të thonë më pëlqen edhe si aktori vetëm i njëri të Gjerman të trosh, për kjo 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 dëpt kështë? Ka ro puna, A? diçka. Ka ro Edhe i dëpt, atë të kësheni barbe. Borkun e ke pas kështu tonin a privat? Jo, kom pas huazu. Po i ti ko- profesoresha ma mira. Urna. Ke studentat e lejtojnë, unë edhe kom pas me kon aktore të jetën, kërë s'ke mujt. Se të shpia ma bëshin bajat esmër e ti qura, shoqet këtë më ka thonë ku kush ka din, unë e shumë i përjetoj se a ki mundësi ti më dhoni për shembull edhe rrethona, dik jem të shkuar të një shoqe jam në spital, e ki ta luj ato për shembull, dhe se ti çfarë dushën e dal ta luj. A dëm ta luj këmsoren, qëre. A? A Shumë mirë, bravo. Pse s'po vjen fakultet? fakultet? Unë e të bona mësuse, S'ka me edhe pagu se me, se na ma pagu? Sa është me pagu veror? e, 50 euro. Dhe me thonë lira, ka laj e kiti se kjo janë enaj. Për 3 muaj. A? Për 3 muaj 50 Ja, euro. të remush ke mësoj anglishtën e him punë dikën se se bona njetë me najtë rruga. Pa kalzaj drejt. E. Shumë e mirë. Që, a, simpatiki, e, Gjamadoni via via krejt, këngëtar, kur të knujnë ju del si me defa, dy shysh tallava. Ky e knë burr. Edhe qysh po, më- kështu kur të fol, fol, rrjellshëm, një trajshëm. Kur po knë një farzoni shter, di qysh si më tash ti kryt nuj, di qysh si. Ka, ka idea, ka idea. A? Pa vashti në ujë, kryt në ujë së me këna. Edhe shumë interesant, Gjamadoni via via. I shkurtës këti, ka najt mirë. Gjamadoni. Po, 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 po. A koni shkurtës Gjamadoni, ti e ke vesh ka najt mirë. Interesant. I vetmi moshkull se the ke që po veshësh ti abe. Po dhe ky ka vesh tamna, se Gjamadoni shkurtës i kon. Ja ti kesh lirë, kesh, pa pare kena. Dola kosa. A pa ma hap një rrethon dal bëj çka dush. Po, që po ta jap një rrethon, për shembull me shku me i thonë si ë, ë, në anglisht, Po të shqip se ne na shqiptar, dikush në akademi het keq. E shqip. A mundesh me e lujt një mashkull, burr? A mundesh me e lujt si me Po veç qenë po baba? desh na mrap edhe po vesh. Ka luj original se dhe këtë më si çka marrë, ku me shku marrë? Mashkulli me shku me i thonë djalit, baba, do me thonë, jo nana, po baba me i thonë e, në, me gramatikën e Naimit, a mund të martohesh, a diçka që Po qysh s'ma Hajt. Veç baba për lokali u lodh, për shkën dhe me thonë i thonë me Ani, po, i gramatikë. thot, po, veç e lut. O, me gramatikë di që i thëmë se do të me thonë shqip, martov se shuplok me ta rost kalde, pisi dreqit. Ha! Mos po bë magor. U për mu, që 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 s'kam bo për një me. Dola. Po i kesh. E di që ashtu është. As... Ta kisha lu emocionin e Fatma Gylit kur t'ja nisa e muzika, dhe na e femna. Që ata, pa muzikë në këmëj. Pa muzikë jo, s'po di që është vetë një A na bojnë Fatma Gylin? Ja, bën vetë. Ja, ja, nuk bën, ja, ja, përsërish. Haj. A të ndihmoj pak profesor. Po. Sofi, Është na. ju e Fatma Gylin, Pa. që është që ta bën turqisht me gojë. Pa. Muzikën. Okej, hajde. hajde. Shqipe. Fatma Gyli e lodh. Aha. Hajde. Fatma Gyli mas Turqia. A din e lodh të këput. Ama mu po vjen keq, se unë se di kush është Fatma Gyli. Fatma Gyli është në bregdillit, banën i famën e mirë shumë. Hong të dreqit, hong të. Pa një muzikë, Ne me një muzikë, heqetina. një muzikë turqisht, një muzikë turqisht, një muzikë Jo, be far muzike turqisht tek. Tan artista kanë qef muzikë të mirëfill shqip tamam. A gjera kështu ashtu. Po, po, Mos ku goja po t'lum. s'ki nevojë ma bo rrafsh. Për kallë të drejtë. A, vetë tha goja si t'lum. slatin, rrafsh. Jo, unë po du me prefereshin diçka shqip me knu, tamam të mirëfill. Ja, re. Po, a ke përgatit një senti? Po na? Qa ke përgatit për sot? Për sot? Po. Shka dush vallai, përgatita, zakonisht burri po blen në dorë këta hamburgera, se buk nuk bëj. Se kom bë do vjetë të oj fëmija tash. Më të raknojna bashkë diçka dhe për. Shka dush, po. Hajde nisi aty unë të përcjell. A do jarën? Cilën? Jarën e Prishtinës, jo Gjakovës, se i Hajde na nisi bjen aty, nga. unë zakonisht di me të përcjell. Hajde nisi aty i pari. A po më përcjell se për shkeq. Aha, kështu. Da që dhe qashtu. Se zakonisht Gjakovarët nisin diqysh si qështu. Ti për mirë do. Jore, mos më shtimoj me të bombi nga nga. Oh, oh. Bo, no, no, no. Ja vaj po përcëll që mirë, bravo, qa po të nimojsh, e? Inshallah di me shkurtu dru, se për që të... Ama qaq bukur e këndove sa s'deshta me ta prish. Ja, Nuk mujsha me ta mirë, prish. me na imi për rima shumë me nëcek, në va, një Cek. Për nëcek. Au, Cisin e ke kap mas bukure. Kush ke? Cis, e U, këshia po, cis. Banal, shqyqja, që te dola të los. Nese mos i pengojna, se ka ki po më duket me Sofi, najtura. Po na, a pja kënon e, kongën shqipet në zmi paka ushës njeve? Se ti kënon mirë. po be me naunën veç aja, kur pe knajt aj po vjen edhe era, se po do Ha, të se pak me djallës, jap. po, po, hajde. Shtrëgo mirë. Se ka këngëtarë që kënon shqip, hajde. Është e vërtet. Përjetuat, i përjetuat. Që kishti me përjetu diçu shumë. Vesh ju kanë zgjidh, kthiza hec se kjo Se shkova se të knue naltëm kanë hjedhën mranë. Jo, që, që, po, unë në bile po të qoj, se ti për mund shkollës më të poshtë. Hajde Naim, Naim kthehemi na. Natën e Natën e mirë. mirë, faleminderit. Bona halal. A ke lame të bardha shto se të paska... Po dola të kosa. E, dola, se dola, Bukuroshe, e dola, se- natën e mirë, e Natën kalot e kola në mirë. shtëpi, bobit e tonve. Faleminderit. Për hajshishka, po të re kanë. Inshallah sa ma shpejt bosh me nuk se në shpe. Amin, inshallah. Ani, mi qani, ja haj, se jem rallue, jem... E, pas këtyre momenteve.